jemi bashkë me pamje direkte me stadiumin Loni Papuçiu në Fir, aty ku do të luhet ndeshja mes Apolonis dhe Laçit. Zbresin skuadrat në fush, është Apolonia që zbret e para në terrenin e fushës, sot një mot me diell. Gati gjyqtari Koçi. Vjen veshëllima e tij. E umbasin topi përsëri lojtarët e Apolonis. Një dalje e Mihanës, pozicion është i rregullt, Mihana në zonë. Mihana e kontrollon pasimin për të gjata, kjo goditje, topi në shtyllë. Çfarë mundësie për skuadrën e Apolonis. Sa duket Repaj, rivën e përpara për tek Van Dave, shkon drejt zonës, Van Dave, kërkon hapësirën, gol 8. E blokon mirë Malota, më pas Mihana e ka marrë edhe një herë gjata. Ka mundësi, vjen në krahun tjetër Axhiu, gjata provon vet, gol 8 shënon. Gjata me të majtën. 1-0 për Apolonis, blokohet ndeshja. Minuta e 21. Mario Gjata dhe gjithë skuadra në fush për të festuar këtë gol. Pasim për Van Dave, portieri del dhe më pas të rriqet por të boshatisur kjo goditje. Ka shkuar jashtë, çfarë mundësie për skuadrën e Laçit. E ka humbur topin, ka mundësi Van Dave. Provon Van Dave për para, Italia e krosimi në qëndër. Goditje me kokë dhe më pas topi përfundon në rjetë, por pozicioni pa regull. Anullohet goli Van Dave. Pozicioni pa regull. Shkon të protestoj, e sa duhet shehu të i gjyqtari anësor. Lidhje me atë moment, e rezikoj gjithë shka. Krosimi drejt zonës, Mazrekaj e ka ullur. Vjen për para Deliu, Mazrekaj, zona goditjes, Mazrekaj provon. Për gjetur cepin e largët. Me këtë tentativë Mazrekaj. Në kraun tjetër, pasimi ti. Ka dalë për para Ebeja, shkon drejt portës, Ebeja, i djetur nga rapo. Në pan topin, Ebeja, në fundore, Ebeja, krosimi në qëndër, goditja drejt portës. Qfarë u bët, Krasniqi, shansi për ta mbyllur duke të ndeshje. Me portën gati bosh. Kjo tentativë përpara e Krasniqit krijon hapësirë. Krasniqi godet, ka pritur portieri dhe më pas on banor. Largon topin. Ka dhe një faull ajo banor. Provohet kjo dalje deri në këtë moment Ramos dhe vjen veshëllima gjyqtare.